9:12 minuta shënon ora në këtë çast, jemi rikthyer sërish në emisionin thuaj mirëmëngjes dhe do të jemi në një lidhje me Skype ditën e sotme. Kemi folur gjatë për muajin tetor, për muajin roz, muajin e sensibilizimit të kancerit të gjirit, do të flasim tani për gjëra shumë të bukura. Jemi me drejtuesen e Europa Dona Albania, me Donjeta Zeçan. Donjeta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dashur dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranove të jesh pjesë e programit thuaj mirëmëngjes. Do të flasim për gjëra shumë të bukura. Prej vitesh ju funksiononi në vendin tonë në Shqipëri dhe jeni duke ndërmarr nisma shumë interesante në lidhje me tetorin roz dhe jo vetëm gjatë muajit tetor, por për gjatë gjithë vitit. Flasim pak për gjithë aktivizimin tuaj. Është vërtet, ne jemi gjatë gjithë vitit që merremi me vajzat dhe gratë me kancer gjirit, por sigurisht që fushatat më kulmuese dhe vëmendja më e madhe edhe mediatike drejt nesh është gjatë tetorit, sepse është dhe muaj i ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit. Nëse do flasim për aktivitetet që kemi realizuar këto kohë, duke nisur që nga fundi shtatorit, është Race for the Cure Albania. Këtë vit është bërë për herë të parë në Shqipëri, është një nga eventet dhe garat sportive më të famshme në botë, edhe kryesisht në Amerikë dhe sigurisht edhe në Europë. Kjo ishte në fund të shtatorit, por ishte sigurisht një aktivitet simbolik për shkak të pandemisë së Covidit, sepse në rrethana të tjera do ishte një ngjarje shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme edhe për Shqipërinë. Edhe duke u nisur që u bë për herë të parë këtu tek ne. Si ka qenë pjesëmarrja në këtë marshim të themi garë për kurën e thënë shqip? Ka qenë në fakt, ka qenë vërtet habitse, sepse përveç faktit që ishim në kusht të pandemie, me 27 shtator kur u bë dhe eventi, ka qenë një mot të mersisht i keqë, sepse ka pasur shi dhe shtëngata këtu në qytetin e Tiranës, por edhe në përshi njërzit kanë ardhur, sepse këtë vit ka qenë konceptuar që se cili bënde kryon të online një skuadër për dikë që ka humbur betejën në kujtim të saj, ose për dikë që ka triumfuar, apo për dikë që po lufton aktualisht. Pra ka qenë shumë përfshirë se si gjë, si aktivitet. Dhe ka pasur goxha pjesëmarrës, dua të them që edhe në për qytetet e tjera ka pasur një pjesëmarrje relativisht më të vogël se sa në Tiranë, sepse ka qenë për gjithë Shqipërinë dhe jo vetëm për Tiranën. Po ashtu edhe jashtë Shqipërisë ka pasur shqiptar që kanë dalë dhe kanë ngaruar në emër të Shqipërisë. Donjeta, do të doja të ndaleshim tek diçka shumë e veçantë që ka ndodhur gjatë ditëve të kaluara, tek një nismë me të vërtet fantastike që ju keni realizuar, dhurimi i flokëve. Në fakt e kemi parë të lobuar në shumë televizione, kemi parë intervista edhe nga vajzat e gratë pjesëmarrëse. Si lindi kjo ide pra? Ndoshta është diçka që tashmë është bërë një traditë, por si ka qenë gjithashtu pjesëmarrja edhe pse jo edhe sensibilizimi i masave që ju keni arritur të keni? Ky aktivitet ka qenë këtë vit në vitin e 5 të saj, sigurisht që nëse nuk do ishim në kushte pandemie, do ishte një aktivitet galale, themi, sepse shënon të 5 vjetorin. E gjitha kjo ka nisur kur unë kam dhuruar flokët, sepse unë kam mamin të mbjetuar nga kanceri i gjirit, kam dhe shumë familjarë të tjerë, kam 7 raste në familje, dhe unë e nisa thjesht për të bërë diçka që e kisha që kur ishte diagnostikuar mamin, por atëherë nuk e bëra dot sepse as nuk kishte një organizatë të tillë që mund të përpunonte flokët e mi në parukë. Kështu që e bëra për një grua tjetër. Që aty pastaj nisi e gjitha, nisi një aktivitet i vogël, një fushat e vogël, tani është kthyer një fushat të Mirfield, është një nga fushatat më të suksesshme që kemi dhe më përfshirëse tek Europa Dona, ka shumë vajza që kanë dhuruar gjatë gjithë vitit, madje edhe gjatë pandemisë. Pjesëmarrja ka qenë sërish, ka qenë e madhe dhe pse ne nuk kemi bërë ftesa këtë vit, duke u munduar të ruajmë të gjitha protokollet anti-Covid-19, por që duke ruajtur distancën jemi munduar që të plotësojmë dëshirën e gjitha vajzave që kanë dashur dhurojmë flokë. Ka pasur dhe paciente në aktivitetin që u bë, ka një ndarë histori personale, është një aktivitet shumë i bukur, një fushat që të mbush edhe me emocione të jashtëzakonshme. E drejt. Në këto 5 vite që zhvillohet dhuro flokë falë shpresë, si ka qenë pjesëmarrja e dhurueseve? Ka ardhur duke u rritur nga vitin. Për shembull, nëse bëjmë disa statistika, këtë vit ka pas vetëm në aktivitet dhuruese më shumë.
Pastaj mos të llogarisim se sa dhurojnë gjatë gjithë vitit. Dhurojnë shumë, i sjellin qoftë tek zyra jonë, qoftë përmes postës. Në fakt sjellin dhe vajza nga Kosova, shumë ka vajza dhe djem nga Kosova që sjellin flokët e tyre për të ndihmuar vajzat dhe gratë me kancer gjyrë në Shqipëri. Ky është një dhurim vullnetar sigurisht, po a keni ju kontakte me qytetet e tjera të Shqipërisë, ndoshta me vajza dhe gra që ushtrojnë dhe profesionin e parukierës, që kur shohin të themi vajza dhe gra që afrohen pranë salloneve të tyre me një gjatësi flokësh, të themi relativisht të gjatë, që mundsohet edhe dhurimi i flokëve të krijojnë kontakte apo të sensibilizojnë këto gra dhe vajza? Në përgjithësi, edhe vajzat nga rrethet në Shqipëri kanë sjell pafund flokë, kanë shkuar tek parukiret e tyre dhe i kanë prerë dhe i kanë sjellur drejt nesh. Sigurisht që ne duhet të kemi parasysh që dhe gjithë përpunimi i parukeve ka një kosto. Dhe duhet të kemi gjithashtu parasysh që flokët duhet të jenë 25 cm minimumi të gjata, duhet të jenë natyrale dhe jo të dëmtuara sepse bëhet punimi gjithë me dorë. Kështu që në përgjithësi, ne mundohemi t'ja u shpjegojmë këtë dhe pa tjetër, në përrethen, ne nuk është se si Europa Dona nuk kemi grupet Europa Donës. Nuk kemi rjetë të themi, por ka vullnetare që e bëjnë vetë durimin. Po, pa tjetër, kontaktet dhe lidhjet mundohemi t'i bëjmë dhe t'i drejtojmë në rrasë sa ta nuk gjenë do një zgjidhje për t'i prerë vetë apo ku duan ata, ne gjithmonë i drejtojmë dhe i ndihmojmë në mënyra të tjera. Në gjithë këto vite eksperiencë me organizatën tuaj, të shpresojmë që edhe kjo bisedë e sotme, sepse dalje tuaja publike edhe në televizionet të tjera kombëtare ka bërë punën e vetë, por të shpresojmë që edhe kjo bisedë e sotme në programin thuaj Mirëmëngjes në RTS Korça të shërbejë si sensibilizim për të gjitha vajzat dhe gratë në qytetin e Korçës dhe jo vetëm në gjithë qarkun, dhe kështu të nxisim disa durimet e tjera, pse jo? Pa tjetër, shumë faleminderit për vëmendjen që i jepni, por që dua edhe një mesazh të fundit, që sa më shumë kontrole dhe vizita, sepse nëse kapet në kohë kanceri i gjirit, ka shanse mbijetese dhe mund të shmangësh një rrugë të gjatë vuajtjes që vjen nëse e kap në një stadium më të avancuar. Këto janë mesazhe që janë thënë dhe rithënë për vite me radhë, edhe gjatë muajit tetor që është muaji sensibilizimit të kancerit të gjirit, kemi dëgjuar pafund biseda të tilla, ne nuk do donim që të qëndronim tek pjesa mjekësore, të themi, tek këshillat që vijnë nga mjekët onkolog, prandaj zgjodhëm që të bëjmë këtë bisedë të këndshme në mëngjesin e sotëm për të tërhequr kështu vëmendjen e të gjithë dhe për të bërë të gjithë bashkë, për të sensibilizuar, pse jo për t'ju falur pak shpresë të gjithë atyre që janë të prekur nga kanceri i gjirit dhe që kanë nevojë për këtë mbështetje. Ndërkohë, ku fokusohet tjetër organizata juaj përveç këtyre aktiviteteve që bëni her pas here gjatë gjithë vitit, të shtrira në të gjithë muajt e vitit, por veçanërisht në tetor? Si që thash dhe si që përmenda tani në fund, ne merremi me ndërgjegjësim, sensibilizim dhe edukim. Pra ajo që ne duam dhe po bëjmë është që secili pacient të trajtohet ashtu siç e meriton dhe siç i takon me ligj nga shteti shqiptar. Sigurisht që disa probleme siç janë paruket apo siç është këshillimi psikologjik, mbështetja atyre janë komponent plotësues që organizata jonë bën, por që kryesore ka advokim dhe lobim për një shëndet më të mirë. Ndërkohë që ju keni zhvilluar edhe aktivitetet e tjera, atë që the edhe pak më parë, mbështetjen edhe morale të të prekurave nga kanceri i gjirit, keni bërë disa seanca jogash, edhe ky është një aktivitet shumë interesant, flasim pak edhe për këtë. Kjo është bërë në kuadër të shëndetit të gjirit, sepse ne jemi Europa Dona Albania, është antare e një organizata ombrellë që ka 27 shtete evropiane antare, ku dhe ne jemi pjesë, dhe një nga ditët e lançuara prej Europa Donës së koalicionit evropian është 15 tetor, që është dita e shëndetit të gjirit, dhe në kuadër të kësaj dite ne kemi bërë një aktivitet yoga, sepse është shumë e rëndësishme për vajzat dhe gratë që janë me kancer gjiri, por dhe ato që nuk janë, por duan të parandalojnë kancerin e gjirit, është shumë e rëndësishme që të bëhen aktivitete fizike, sa më shumë angazhim fizik. Dhe yoga është një nga ato disiplinat që nuk të bën mirë vetëm fizikisht, por edhe mendërisht. Ka qenë një aktivitet shumë i bukur, e kemi bërë në natyrë, ka pas shumë pacientët të pranishme dhe antare të shoqatës, edhe jemi argëtuar, kënaqur pa fundat të ditë.
Do një të ti nga ke bërë një pasqyrim të këtyre aktiviteteve realisht shumë frimëzuese dhe shumë bështetëse edhe për të gjithë pacientët, por gjithashtu për gjatë bisedës tonë në këto minuta ti ke përmendur edhe ato historitë personale që janë ato që prekin më shumë. Për të prekur ndoshta pak edhe këtë maratonën për kurën edhe pjesën e aktivitetit të jogës që ti ke përmendur, por gjithashtu edhe të dhurimit të flokëve. Ndoshta mund të na tregosh diçka pikante, ndjesitë që vetë pjesëmarrëset kanë marrë dhe kanë përcjell gjithashtu për gjatë tyre aktiviteteve. Nëse nisim nga aktiviteti i parë që është Race for the Cure, sigurisht që ka pas një ngarkesë emocionale sepse një nga antarët tona gjatë pandemisë ka ndruar jetën pas një lufte të gjatë 11 vjeçare me kancerin e gjirit, që ajo kishte një stadium të avancuar, ishte metastatike. Dhe ka qenë një grua e jashtëzakonshme, një vajzë vërtet shumë luftarake dhe ne të gjithë e donim, duke qenë se nuk arritëm të bënim nderime që ajo meritonte sepse ne ishim të gjithë në karantinë në kohën kur ajo humbi jetë. Një nga garat më të rëndësishme në Race for the Cure ka qenë dedikim për atë, kështu që ka qenë vërtet shumë emocionale e gjithë gara që ishte kushtuar asaj, ishin familjarët e saj të pranishëm që e mbështetën që në fillim këtë idenë e garës për Sonela Totrakun. Kështu që kjo ka qenë më pikantja e Race for the Cure, ka pas vërtet një ngarkesë shumë të madhe emocionale. Nëse kalojmë pastaj tek dhurimi i flokëve, ka pasur shumë histori të bukura. Një vajzë e dhuronte për herë të dytë sepse herën e parë kur vendosi t'i dhuronte para disa vitesh ishte diagnostikuar gjyshja e saj. Më pas herën e dytë e bëri në kujtim të gjyshes saj sepse nuk ja kishte dalur dot. Dy vajzat e tjera motra, të dyja të vogla, dy vogluse shumë të bukura, i dhuruan të dyja flokët e tyre. Kishim rastin e një gazetare, Donna Haklaj, e cila po ashtu i kishte shumë të rëndësishme, sepse ne dim që edhe për gazetaret është imazh pjesa e flokëve, edhe ajo i ka dhuruar. Pra ka pasur histori nga më të ndryshme, secila ka pasur historinë e saj dhe vërtet shumë prekse dhe emocionuese, e frymëzuese të njëjtën kohë. Pa tjetër që po, ndërkohë që në gjithë këto vite të funksionimit të organizatës tuaj, ne kemi parë që her pasere bashkohen persona publik, ashtu si që ti përmende e Donën, që është një gazetare e mirënjohur e medjave kombëtare, por ka patur edhe nga ato që kanë treguar histori të tyre, apo kanë qenë në bashkëbisedim duke dhënë edhe mesazhe pozitive me të prekurat nga kanceri i gjirit dhe janë ndarë kështu eksperienca dhe mesazhe shumë të bukura. Ndërkohë që një tjetër nisme juaja ka qenë ajo e 23 torit vishuroz në punë, edhe unë, edhe Kletja, pavarësisht se nuk patëm mundësi të bënim një foto dhe ta bashkangjitnim me hashtagun tuaj, ne kemi përmendur atë ditë në programin Thuaj Mirëmëngjes, duke sensibilizuar kështu të gjithë ata që na kanë ndjekur në programin tonë në ekranin e RTS Korçës. Ne jemi vishuroz edhe kemi përmendur edhe nismën tuaj, por besoj dhe pash edhe nga postimet tuaja në rrjetet sociale që ka qenë një numër shumë i madh i personave publik, i vajzave, grave që kanë një personalitet edhe një pozicion të mirë në shoqëri që ju janë bashkuar nismës tuaj. Po, është vërtet, ju falenderoj shumë që e keni bërë dhe është vërtet për t'u vlerësuar sepse kjo ditë ka këtë qëllim, ka që të kthej vëmendjen tek një kauzë e tillë. E gjithë Evropa ka qenë e veshur ata që kanë dëshiruar sigurisht me roz, gjitha katet e punës në gjithë Evropën janë veshur atë ditë me roz. Atë ditë ka qenë vërtet nëse mund ta quajmë sukses, sepse dhe na u habitëm ka angazhimi i madh, madje nuk kemi mundur as të postojmë të gjitha fotot që na kishin bërë ta, aq shumë foto na kanë ardhur. Kështu që ka qenë vërtet ngjësi shumë e bukur tek i shifja dhe personazhet publike, sepse ata janë një lloj imazhi që frymëzojnë të tjerat edhe sigurisht që kështu hapet mesazhi dhe ndërgjegjësimi për të gjithë edhe për popullin e thjeshtë që ndoshta nuk e ka parë faqen tonë ose i ka kaluar si njoftim. Dhe por nga viti në vit shihet që po krijohet një marrëdhënie besimi me Europa Donën dhe kjo është një lajm shumë i mirë sepse ne këtë duam. Duam të ndërgjegjësojmë sa më shumë. Ti e ke përmendur pak më parë, por e mbyllim sërish me një mesazh sensibilizues. Dua jeni vetëm sa më shumë, vajza dhe gra, ju lutem mos e lini pas dore. Rasti mami tim është rast suksesi sepse e kapi shumë shpejt në kokë, kështu që mos e lini shëndetin tuaj pas dore.
Dhe njëta të falenderojmë për gjithë këto mesazhet bukura që ke ndarë me të gjithë dëgjuesit e emisionit thuaj mirëmëngjes në ekranin e RTS Korçës dhe në valët e Radio Korçës. Ne ju urojmë shumë suksese në misionin tuaj, në këtë nismë kaq humane dhe pse jo do të jemi në kontakt të vazhdueshëm për çdo gjë interesante që do të bëj Europa dona Albania. Ju urojmë shumë suksese në këtë mision kaq të bukur. Shumë faleminderit, sukses edhe juve. Shumë faleminderit. Mirë, ishim në këtë lidhje me Skype me drejtuesen e Europa Dona Albania, me Donjeta Zeqan, dhe kemi folur për fushatën sensibilizuese që kjo organizatë shtrin për gjatë gjithë vitit, por kryesisht gjatë muajt tetor, tetori rozë që njihet për ndërgjegjësimin e kancerit të gjirit. Të shpresojmë që kjo bisede sot me do të nxjis pak edhe vajzat dhe gratë e të gjithë qarkut të Korçës dhe jo vetëm, të gjithë ata që janë duke na ndjekur përmes ekranit të RTS Korçës apo valve të Radio Korçës, janë duke ndjekur emisionin që të sensibilizojnë dhe të bëjmë gjithë secili prej nesh atë që na takon. Është vërtet e ftyla sepse Donjeta e ka përmendur herë pas here për gjatë bisedës që kishim së bashku, kjo është një nismë dhe le të themi që është një luftë për të çuar përpara me këtë sëmundje që vazhdon përgjatë gjithë vitit dhe jo vetëm përgjatë tetorit që cilësohet si muaj roz, prandaj në çdo qytet që jetoni, në çfarëdo lloj vendi, edhe në një fshat të vogël ju mund të bëni shumë me disa detaje shumë të vogla, duke zgjidhur të bëni kështu të mirën, diçka të dobishme. Mund të ndihmoni këta njerëz në nevojë në këtë rast edhe gratë e vajzat që janë të prekur nga kjo sëmundje. Dhe u ta mbyllim me atë mesazh që ka përmendur edhe Donjeta. Duajeni veten, mos neglizhoni asnjë shenjë që mund të sinjalizojë një problem me gjirin tuaj. Këtë e kanë për gjitha vajzat dhe gratë që janë duke na ndjekur në këto momente. Bëni her pas here kontrole të vazhdueshme tek specialistët. Mamografia është shumë e rëndësishme, është depistimi i gjirit gjithashtu shumë i rëndësishëm që nuk duhet të ndodhë vetëm gjatë muajit tetor, por përgjatë gjithë vitit, përgjatë gjithë jetës tuaj. Konsiderojeni veten të rëndësishëm, jo vetëm në familje, sepse janë nënat, gratë, ato që janë kolona e shtëpisë, të themi. Konsiderojeni veten si të rëndësishëm, jo vetëm në shtëpinë tuaj, brenda familjes, po ashtu edhe në vendin e punës, edhe në shoqëri. Të bëhemi të gjithë bashkë për të thënë jo kancerit të gjirit, për të parandaluar kështu stadet që janë më të vështira për të kuruar. Mirë, ne mbyllim kështu bisedën që kishim me Donjetën dhe pjesën e tretë të programit thuaj mirëmëngjes. Shkëputemi për pak çaste muzik dhe rikthehemi në pjesën e fundit.